Jo, po nuk ishte. O kamarier. Mirë. Nuk e di, Po unë pastaj ai tjetri mbrapa. Kamarier. Ai kishte probleme. E, po Irdha! Jo, jo. nuk është, nuk është, domethënë Irdha, një sekund, një sekund si irdha, një sekund. Unë ti dhe mes atij që punon këtu. Ah, Shiko, shiko! Altin e sa jo? Altin! Shiko ku s'ka ardhur, more, sikuri, shiko. Po sini, si kaloni, ca bëni, Si je? nga sëpia, mire. Mirë, o, po, Selami. Selim, Selim, Romina, Selim. Si jeni juve? Si ke qenë? Mirë, juve si Të kaloni? lutem, do të na bësh tre kafe dhe një ujë pa gaz. Jo, bët tani Selimi në vend. Dakor, fal. Ore, doni të qerasë edhe me na një këngë të shpejt kështu, O, e? zoti madh, hani, pini e këndoni, E, mo, leta si le. jam ai që u thagoni, o Leta zot si- fantastik. Le ta si mos ta sikletos ti kështu ta si mos ta Po sikletos. jo, nuk e pse vihesh në siklet fare pse punon kamarier. Është një profesion shumë fisnik, i nderuar. Jo, më s'kam probleme, po si, po si, unë në të të martë mërkur para dite punoj kamarier, në drek më ndihmoj kunati që si të rroba, Po. pas ditën e kam për cif, në dark jam për dasma. Po, E, do me thënë, vetëm në Shqipëri ndodh jo. Do me thënë, i njeri që bën katër punë ditë, do me thënë, në çdo vend të Evropës, Po, duhet të ishte si- ku di unë çfarë, i mbret, për 5 vjet, kupton? e morë vesh, po unë bëj dhe Bravo. gjëra të tjera, bëj gjëra të tjera. Çfarë? Unë bëj fiflakën, e qëroj patate, bëj dhe kështu. Kafe do na bësh? Ku e di ti që bëj kafe unë? Kështu nga goja je, nuk e di se si, po ajo çfarë dua të them është që Sa? kur erdha atje konkurove, se është detyra artist, domethënë, Po, e është di, e di. gjithmonë teoria e 40 santimshit, a kupton? Po si, po si, po si. Për atë po them, domethënë, është kur hypën atë 40 santimshin, E lësova është çik. emocion, është ti ndërkohë emocionet i shfryn E di. jashtë skene, ndërkohë që është e kundra, duhet E të bësh lësova, skena, kupton? e lësova cik, e lësova. E lësova e cik, po, siko kisa dhe emocione, po po toni lësoj një tani unë juve. Jo, jo, nuk është e Po nevojshme. si, t'ju lësoj, e, të bëj Jo, jo, kështu. nuk është Na e lësoj nevojshme. vetëm një kafe. Jo, të bëj cik gocën time të vogël, ta bëj si Po bën nuk ajo. është e nevojshme Po, pra lëre se ta- Po të bëj ta si cik. jemi Të për të lutem, pirë se- kafe, jemi për të qetësuar, sepse kemi nevojë për qetësi, për të krijuar, për të bërë art. Po, thoni- Dhe kafja do na ndihmonte shumë, kafja. Ej, është me të vërtet shumë e vërtet Po. se si kafja ndihmon shumë në krijimin artistik. Po si o ca flet, Fantastika është kjo. ca flet o vlla, si s'li më kafja. Një kafe, të lutem, domethënë se e kemi të nevojë, kupton? Kafe. Po si ua bë Selimi? Ore, si harrova, t'ua bëj dhe cik atë gocën, të lutem se e kam këtu fiksi, po si më e mirë më t'ua bëj cik. Jo, jo, jo. Vetëm një herë t'ua bëj se vockël më të një herë vetëm kështu të më shikoni. Dakor, dakor, stop. Ta bëj? Bëj. Faleminderit. Vi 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 vi, sa e mirë. O sa e mirë se. E shumë e mirë. O zoti madh, ti me vërtet je fantastik që nga kryet e deri te këmbët, Faleminderit je artist i vërtet. Faleminderit shumë. Neve na erdh vërtet shumë keq që ti nuk fitove. Kush fitoi jo? Ti. Po si jo s'fitova, fitova shumë me reklame që i bera ves vetes tek spektakli tuaj. Unë më pa tërë Shqipëria aty ore. Me vërtet. Po si, po si, po si. E di si më pritën në fshat. Sikur erdhën ciklistat. Ua. Po si, lëre atë, zura dy dastore fshati tjetër. Po si. Zot. Dhe e di sa, të thetë edhe i gjë. Më propozuan për kryetar Këshillit të Komunës. Po kjo është e mrekullueshme Selami. Selim, Romina, Selim. Jo, o Selim, të lutem, na bëj ato kafe. Po si ua bën Selimi në vend? Ua bën Selimi. Ore, si harrova, po e di sa kam bërë tjetër unë. Unë në ce kur bëra reklam vetes në spektaklin tuaj, 10 dasma mbylla, një në Bozigrat, dy në Sisavec. E, kam bërë tjetër ku në Cakra kemi mbyllur, presi përgjigje, në Sukth kemi mbyllur. Po si, po si, po si kemi bërë shumë. Se jemi kësu ne, si jemi amatoran. Zuam të kemi përplasje djatës. Jemi orkestër, jemi orkestër profesionaliste. Dakor. Në rregull. Pastaj, Ben Dervisit ku s'ja bëri dasmën? E? Ku s'ja bëri Ben Dervisit? Po Shakirës ku s'ja bëri dasmën? Po një sekond, Shakira nuk është shqiptare. Shakira nga Bilisti, moj, ti se je fare. Shakira nga Bilisti. Dakor, shiko, të lutem, Selim. Na bëj ato kafe, të lutem. Po si ua kafe, bë, ua bë Selimi në Po, të vend. lutem, Ta bëj vera. Ore si harrova. O, Si ko, sa gomar si jam. Po unë i kam kaq ditë si i mbaj në xhepër. Urdhroni këto zarfa. Ah, jo, jo. Jo, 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 jo. Po jo. nuk Vje është keq, e mu- e lutem, Jo, jo. e, e, jo, e, Kemi, e, jo, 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 kemi. Do të, jo, jo, Selim, Selim, do të sqaroj diçka. Nëse, Altin, nëse, Altin. nëse puna artistike, do më, unë duke qenë pozicion regjisorit i di shumë mirë, do më. Po. Nëse puna artistike Sa thotë? degradon deri në pikën e dhënies parave, domethënë nuk e di ça, domethënë është Po sa para ore? Jo, pra, Martoj gocën e madhe dhe i kam ftesat ore. Ftesa për gocën. Ja urdhon thot, kjo sekonit, lere, kjo sekonit. E pse sa vjet u bë çika aty? E goca e madhe e së 14. Ua, qyqa e tmerrshme. Pse cyca, pse cyca? Unë jam martuar 12 dhe jam si mollë carkinge, nuk më shikon. O, të lutem, do të na i bësh ato kafet. Po si, Të lutem. ua bën Selimi, ua bën Selimi në vend si t'i doni kafet juve. Në rregull? Të lutem na i bëj kafet se vdiqëm. Pa tjetër, pa tjetër ua bën Selimi ca të... O se harrova, dëgjo, atje kur të vini, mos harroni, ani pini sa të doni, po në fund do këndoni. O, do këndojmë, po na bëj kafet. Ti jo, se ti s'ke ves muzike, lëre. Ti jo, vetëm sa ty. S'harroni. Nuk ka. Në rregull? Nuk di ca. Mos Të lutem na bëj kafe. Ika, ika të bëj kafe. Hajde. Ore se harrova një gjë tjetër. O. Siko, siko, si ju duket kjo kur të vinë krus që t'jua këndoj këngën, e? E, të lutem, më të... A më ta këndoj si kësi të më thoni një mendim, si? Okej, hajde bëj. Si cupën ma qenë Julieta. Në rregull? Dakor. E zu, zu, Julieta, je si rusi fleta, fleta. Babi e mbajti premtimin, Të erdh lutem. Armendi rovina me Altinin. A si ju duket? Na Shiko, bëj cu- kafe, të Ika, lutem, a, Ika, ika. kafe, më vlla. Siko cupa, zjarri. ika, vlla. Po pse më, po ca këtë të Po na bëj kafe, më vlla! Shpe! Në rregull, ua bën Selimi. Merrni sa të doni, do t'i them unë këtë djali këtu. Merrni spini sa të doni, do t'i paguaj unë këto. Pa merak. Si do i paguash? Do t'i paguaj unë te ky cuni këtu. Se a nuk punon ti këtu, a? Jo më unë të ble lokali përballë atje. Lokali përballë. Po si? Altin, Unë ju pas, unë ju pas që andej, se nga lokali përballë dhe tha se Altini tha se të asu, se o se erdhën njerëz, ika, ika, miru pas, merrni sa të doni, sa të doni merrni. Nuk e dolëm për kafe dhe...